Mirëmëngjes, urojtë jeni mirë. Sot do të marim temën e radhës të cilin kemi funksioni linare të trajtës ypsilon barabart me mx plus c. Tani kemi parur të para grafikët e funksionave. Tani, tu kemi disa shembuj dhe do të shofim për qartë veçante kanë këto grafik. Atëra, kemi grafikët ypsilon barabart me x plus 3, ypsilon barabart me 2x minus 1, ypsilon barabart me minus 3x plus 2, ypsilon barabart me 1 dyta x plus 5, ypsilon barabart me 3x dhe ypsilon barabart me kanto. Atyre se pari, këto janë të trajtës ypsilon barabart, pra këto grafik janë të trajtës ypsilon barabart me mx plus c. Dhe së dyti, kanë një paraqitje, kanë për paraqitje grafike, pra kanë një drejtës. Vazhdojmë. Tani do ta përkufizojmë. Funksionin mi dha me formulën y barabart me mx plus c, ku m-ja dhe c-ja janë numra racional, kurse x është ndryshori që përshkon ju bashkësi numerike, quhet funksion linear. Koeficienti më përcakton pjersin e vijës dhe quhet koeficient këndor i saj, kurse c-ja tregon ordinatën e pikës së drejtës me boshtin e y-ave. Tani pjersit e drejtësave. Kemi pra tek drejtësat y barabart me mx plus c, ne do të shohim kur kemi pjersin pozitive dhe kur është negative dhe kur pjersia është zero. Atëherë tek e para pjersia është pozitive kur koeficienti m, pra është më i madh se 0. Për shembull, y barabart me 3x minus 1, 3 tani është më i madh se 0. Atëherë pjersia pozitive. Pjersia negative, kur m-ja është më vogël se 0, kemi y barabart me minus 2x, pra minus 2, m-ja pra më i vogël se 0, kjo është pjersi negative. Dhe tek e fundit, pjersi 0, kur m-ja është 0, për shembull y barabart me 4. Atëherë ja ku kemi në këtë formë. Du tani të marrim disa shembuj. Atëherë janë dhënë ekuacionet, pra y barabart me x plus 3, y barabart me 2x minus 1, e me radhë, dhe do të gjim mën edhe cën. Atër tek e para, mëja, pra kemi thënë që kur x i është bosh, mëja dhe është 1. Atër y barabart me x plus 3, mëja 1, cëja 3. E dyta, y barabart me 2x minus 1, mëja është 2, cëja minus 1. Y barabart me minus 3x, atër mëja minus 3, cëja 2. Y barabart me 1 dyta x plus 5, m-ja 1 dyta c-ja është 5. Y barabart me 3x, m-ja është 3, c-ja është 0. Pra në të rast, jemi ke funksion i përpjesimor. Pra c në kemi 0. Dhe kur kemi një drejtës, y barabart me 4, në përsëri është një, është një drejtësa y barabart me 0x, pra x i në të rast, më fali m-ja në të rast është 0. Atëherë shkruhet y barabart me 0 her x plus 4, më është 0 dhe x i 4. Atëherë ky është mësimi për sot, domethënë. Dhe në ju në libër do vazhdojmë ushtrimin në libër në faqen 238. Atëherë do të plotësojmë ushtrimin 1, dy kolonat e para. Kje dyshi do të gjejmë këtë tek drejtëza për ekuacionet e tetë drejtësave do të gjejmë vijat e cilat kanë pjersit dhe tek 4 do ndërtojmë drejtësën y barabart me 2x plus 3 dhe i ndërtojmë simetriken e saj. Ju faleminderit dhe punë të mbarë.